Kemi edhe një pyetje të fundit, paktën për këtë pjesë. Sigurisht në pjesën e dytë do të bëjmë një analizë tjetër nëpërmjet pyetjeve që barometri u ka drejtuar qytetarëve, sigurisht edhe përgjigjeve të tyre të qarta, po një skaner më të detajuar me emra dhe figura brenda Partisë Demokratike, por pyetja, le të themi, e fundit në këtë pjesë është nëse bashkohet opozita në zgjedhjet e ardhshme, kush duhet të jetë kandidati për kryeministër? Dy figurat kryesore ju janë dhënë si opsione, Sali Berisha që drejton partinë, një pjesë Partisë Demokratike, Lulzim Basha pastaj pjesën tjetër, dhe këto janë përgjigjet e qytetarëve, le të themi shumica këtu shkon për asnjërin prej tyre, por për një emër tjetër, për dikë tjetër. 15.2% duan Sali Berishën si kandidat për kryeministër, vetëm 5% duan Lulzim Bashën si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme dhe 6.8% thon nuk e di. Dhe për ta analizuar këtë pyetje në këtë pjesë kemi bërë edhe krahasimin sipas votës së 2021-shit të atyre që kanë dhënë atë mendim që pam pak përpara për këtë pyetje kryesore. Dhe shohim shumë qartë që shumica atyre që duan një kandidat tjetër përveç Berishës apo Lulzim Bashës nga figurat e Partisë Demokratike për kryeministër, nga votuesit e PS-s, shumica janë 82.6% që duan dikë tjetër dhe një përqindje e vogël ndahet midis Sali Berishës dhe Lulzim Bashës, përkatësisht 4.5% për Berishën dhe 5.4% për Bashën si kandidat për kryeministër të opozitës, ndërsa sa i përket atyre që kanë votuar Partinë Demokratike dhe opozitën në zgjedhjet e përgjithshme të fundit në 2021-shit, këta janë të ndarë midis Sali Berishës, pak a shumë në të njëjtat nivele, dhe një emri tjetër apo dikujt tjetër. 43.7% e tyre duan Sali Berishën si kandidat për kryeministër për zgjedhjet e ardhshme, 46.4% duan një figurë tjetër, një emër tjetër dhe vetëm 7.8% duan Lulzim Bashën si kandidat për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme.